mirëvësot, ne fatkejsisht, në momenti që nuk jemi robër të vërtet të Allahu subhanahu wa ta'ala, jemi bo vallahi robër të partijave, jemi bo robër të filanit edhe alanit, se ndoshtë ato të të napin një punë. Vjen një njëri të kënjëni për djetarëve, dhe i thot o shikë, o ti hoqë, base pasi që edhe në Arabin Saudite, hoqëllarët dhe djetarët kanë pozit në shtetë, ashtu si që kanë pozit ministrat. Pasi që ti je hoqë i madhë edhe ke pozit tek ministri që i mërët me qështet e ekonomisë, a ka mundësi që të bësh një ndërhirje me qëllim që me i vetë mundësi të marrë një numër pune nga se më njeri i cili kom familje. Ai hoqë, ajo vlëzër i thotë, është e vërtet e njofë atë njeri, e njofë ministri, apo kush ka qenë ai. Mirë po bile thotë e njofë ti kënë qësh për mjatë. Normal njeri ju në moment gëzohet. Alhamdulillah. Thot, aji cili është për mjatë, është Allahu të darë kjo darë. Ojo, o ti robi Allah, i thot, pse qdoherë, për gjithë problemet e jetës, me njëherë në shkon mendja, të tërkasim dirën e filanit edhe alanit, dhe kur nuk në shkon mendja që të tërkasim dirën e Allahu të azze u gjithë, duke thënë, ja rab, lehësomi qështit e dunjas. Si që përmendëm edhe dje në khutbën e gjumas, dhe thot ki djaloshi, thot, vallahi, atë natë, norët e vonat të natës, më dori gjumi rastësisht. Mora një abdes, falë dy rëqat dhe pasaj ngrita dur të kalla zë u gjelë, ja rob, ja Allah, te dish gjendin time, te dish halin e fëmive të mi, ja rob, bel alemi, hapi dyrët. Thot, vallahi, thiri namazi sabal, shkova e falë sabajnë, pas sabaj, pushova pak deri në ora nëndë, mu paracitën, thot, dikush edhe më tha, je filani, i thash po, ecët ka dalë numri punës. Thot, vallahi, shkova në zirë, si kur më njifshin, bujru, mirë se edhe, je filani, e kështu me radhë. Thot, nëse i kom kërku, Allahu të zë u gjellë në njerë, një punë, të thomi për 100 euro, Allahu gjellë lewala më mundsoj një punë për 600 euro, tre herë ma shumë, kjo është Allahu, subhanu të ala, e që ne, vallaj, pak, apo hiq, ndoshta ja tërkasim derën ati, subhanu të ala, e që dira Allahu të zë u gjellë është dere hapur, tërgon, Wahb ibn Munebbi, njëri për djetarve të islamit, i cili derisa një ditë prej ditëve, e pa një njëri të varfër, i cili po zjatë në dorën të këfilani, zjatë në dorën të këfilani, thot, o, ti robi Allahun, a zjasë ishtë dorën, të kata njërës të cilët vazhdimisht i mshilin dyërt, dhe të kata njërës të cilët vazhdimisht e shfaqin varfërin, Allahu Akbar. Cili njëri, thot, unë ku, vazhdimisht, aj që ka ma shumë, bile, thot, s'ku, nuk ku, nuk ku. E ki, thot, pse zjasë ishtë dorën të ka i cili e shfaqin varfërin, e nuk e zjasë ishtë dorën të ka i, dera të cilët është e hapur dhe vazhdimisht e shfaqin pasurin. Thot, lutë muni, unë të pranoj lutje.